Më shkojmë personale se une një qeveri e kom pos, që e më koma më shtin dhe dhe u kry puna, këtu e bal. Qa? A? Lëdëkë, Ibrahim Rëgoven, qëfa Lëdëkëja? Ka dëviju tash Lëdëkëja ma shumë se këtë tjerat. Mëni, jë më konë me qatë klopën, unë të kalëzova 1400 gjohë që si e në folë, e me qatë klopë, jë më konë gjendje, shpirtin me dhonë. Pa shë zotin, jë në orë që të policia, më kanë thonë me hjekë fotografinë e Rëgoves, ku më thonë për zgjohë, likur, vromë, me që. Se ajo konë langë, pamës. Nuk ka deshë, të apëshet, ta shë reklama që shbëjnë. Unë i thashë filonë që kështë, tënë ja bëshin belban, se ju i një këtë tri, ju se dini. Gjithë të pramë të tri fjallë i fëllke, po që ato tri fjallë kur s'kanë lu. Fshati si bëc, i si lizendet në teritorin e komunës e Obilisit, dita ditës po braktisit nga të rinjë të kësaj ane. Pavarësisht natyres mbreslenses që kur vijes tina a pramverës, i jep kuptim gjithë dëzheje. E në këtë fshat jeton edhe shefset Kelmendit, tash 70 vite, e i cili duket që nuk do të braktis vendin e ti kur. Më spori për të regoj në fillim, i këna pas kushtë shumë të fështira. Pa punësi e mollë, edhe ishëm kalablak në zetantarë të familjes ishëm. Në një këmbrel, e masane të na gjatë jetës, u punësum të na ndryshej ploni. Kuni një konë një zetantarë, po të shini konë me migjallore këta? Po me migjallore, se i kam unë edhe 2 migjallore, na 4 vlasni ishëm, edhe ata ka 8.000. Me qka është marë familja jote? Mas tepri me bujqësi. Grunë, kalama, qësë, edhe me shtazë se mollin e këna pas ngatë, po i kam, e në konë në 4 vlasni, e një mutër, 5. Nona e baba, edhe me gjallarë që ashtu e në konë, edhe që ashtu. A i blo maj madhë? Jo, që ashtu i treti. Një e kam matë vogël që unë, 12, unë kanë rojetë. Mutra me madhë? Jo, me vogël, është e martune. Në zhili vod e e ndalë vështreta. Vëllojnë, jo motra është pak më... Ti shkon edhe vëllojnë da është unë ndaj motrës, qësh është motra ndaj vëllojnë, fatë barësisht të konë, po me motrë është pak më e lirë njeri. E pse pas ju lasnija nuk bëni mas motrës? E po e pse... Kjo është... Kjo pse e s'nolët motrë e më, ku me ditë, e pse kjo, e pse... Së për mëj me kuptu edhe vetë. Aje si trashigemi, si... Në përcilë, brezë-bazë, se tash është tjera kushtë, po atër e zarë edhe fukara laki madhe dhe qështu. Po me prindë me, cilin jenë konë ma i lëkë, me babën, me nonën? Vëllohë me të dëtë. Dëtë jenë konë të urtë, nona pak ma tepër në ka... Së gudzoj shumë i livrit, a bobës, jo që s'këna gudzoft, po e këna desh bobën kështu, a të nona nuk thëmë si, e këna desh qa shumë, po ju këna tutë shumë. Po, ajo, pa drejtsin nuk e ka desh, edhe, desh të kështë djollë, desh qa të ko, ajo. A mon me ka kritiku në e hëna i se nona, ose në i plakarish? Që, ato jenë shumë. Nuk jëmë pak. E mos e nëjë rashit, e kujton edhe sët që për një me, në shtatë ka rrishëm. Ja, kështu shumë së më ka rre. A në unë e konë shumë disciplin ka pasë. Si ju kështu agresive për në dzo, edhe kure këna bëhë fojnë, e ka pranu dhe qysh, para neve u paracit. Po masa ne thike, i nishëm të i thonë bobës si 8.000 dhe shka dohet më konë edhe më bërë në i sarare, që ashtu. Shkullën e mes me këmë kryinë vështre, a gjë statuar.
kanë men për asaj periude? Po, vëllohen, të natë mira të Allahet janë kona tërë. Që pak vujtje, dhe u punësumë, u konë pak vujtje rrëthë, se atër u konë dashni. Që piqit u në vështë rri, shkësha kom të një holë. Vesh si dësha më shku, kom. Ose u duke më donë plimetin. Unë 15 vjetë këm punu në Trepçe, piqit uhet, në plimetin pak 400 metra i konë 9 km. Në kom, 3 ura në menxesu qeshëm, e shkëshëm në punë në Trepçe. Me një vlo, më ka ndru jetë e rahmetlija, e qështu. Se u konë dashnija, së të ja peshe, kur farë dashnije s'ka njerëzit në mes veti. Veç interes. Ti gjithë me interes nuk shkon, motra jam. Duhet me desh njerin se ka folë zoti, ty t'ka folë zoti. Edhe mu, për me gjithë një gjutë përbasht. Jo me urejt. Nëse ndodhë në herë lëndoj me fjolla, diçka, mund të akon më të kërku folje, edhe ti me pranuse, edhe ti njëri je, edhe ti mund është më gabu me tjertë. E jo, qëta është më nëllë mi vetë, që keni në me zveti, nuk din më tregu. A, në distonë së rrinë në me zveti. E që dje, po, që ajo është e keqe e publit. E, 1400 gjo që u pajtunë të soke udhësia nërmole. Sot so gjo që i ki. Kush pi bën këtu? Ne mahetëm këtë botën, qëfar edukohet e patëm me njerës të meqëm. I falëm gjoqët, hinëm luftë, e fitëm luftën, sëtë jënë bë multimiliardera 100 vetë, 200 vetë, tjerë të vujnë, jo po ikën, po ti ja ke pru punën. Se ti, ka i morë të i si u bënë multimiliarder. Pi që ty ne, jam ka i morë kë kafshotën e gojës, edhe kë tash këqyrë ma i. Kjo është të merë është, të na, mos do të më thëjmë për duke Kosovën. Kjo është për ranë. I e bënë multimiliarder, Kosovën se këtë deshtë. Ato dje, ato bënë në kanë rajtë. Shef Seti, mandje mendon se arsyeja pse rinia jonë sot bratis vendin është qeveria aktuale që nuk kujdeset fare për popullin si pas ti. Kundër të tjerash, a i flet edhe për qeverin që si pas ti ishte e vetëmi e mire vendit, atë të Ibrahim Rugovës. Shumë po më dhem, shpirti po më dhem, se që kjo dashni, unë që pëtëm këtu në vështë re, po i konë një 20 km, në shkiko edhe ma shumë vetë, jem shku me vëllënet të motra, të holla, të nipat, e sëtë që ku e konë autobusin, s'ki ku shkonë, s'ki, e që e mu për më vretë, edhe jo si për më vretë mu, po mu për më dhime të konë, për si kam, se kje që e merë për mosa shumë të shpetë, edhe mo se din shëqishuqin që e kanë, është të merë i Zotit. Bo që... A i fillim mas lutë po, edhe të mirë i po, veç në të mirë në harru me mutra janë. Qërë, që të uro granota, që të uro granota? Nërë që të lidhë që tu, nërë që të gardë. 186 granota e në rovë, mrena një ure qitu, qitë rrëthën qitu. E sëtë piharrojmë. Sëtë të mu po më vjeni notë edhe pikëshin lokut mësë ja përmeni asemnin, së përdu më ja përmeni. Se po lujnë me neve qysh po dojnë. E zgjedhë delegat nuk shkonë ku vendë. Nuk shkon me i punu punë, pro me lajmru, tha, s'pa të fërëm, par pro me s'pa të fërëm, pëse jenë zgjedha ta apisa,
Kur se krym detyren, mëse e merr. Se popli po vun. Zbuat ai lit, zbuat ai lit, a ne t'i kundërshu, po rriq aty. Unë nuk po tëm me gjithë kusht me votu. Po krysure më najq aty, edhe mos mu pajtu, që popli, vëlla, ata kena aty, po si pëlqej. A ku, qysh mi, bi, mi besu unë ati, si është mirë, kur nuk shkon kuvend. Rrugën e merë. Është poshtërsi, se ai do të më menun të thmi të vetë. Atë rrugë si pjavë qënë të mive të vetë, e tjertë po vujnë. So je i knashën me qeverin akonë? A, një, shëqëne. Më shkujmë personale se une një qeveri e kom posë, që e më koma më shtinë dhe dhe u kry puna këtu balë. Qa? A? LDK, Ibrahim Rëgoven, qëfar LDK-ja? Ka dëviju tash LDK-ja ma shumë se këtë tjerat. Mëni, jëm konë me qatë klopën, unë të kalëzova 1400 gjoqët si jënë folë, e me qatë klopë, jëm konë gjendje shpirtin me dhonë. Pa shë zotin, jënë orë qëtë policia, më kanë thonë me hjekë fotografinë e Rëgovesë, ku më thonë për zgjolli kur, vromë me që. Se ajo konë langë, pamës. Nuk ka deshtë, të ja përshet tash reklama që është bëjnë. Unë i thash filonë që kështë, tënë ja bëjshin belbanë. Se ju i një këtë tri, ju se dini. Gjithë të pramë të tri fjolli fëllke, po që ato tri fjolli kur s'kanë lu, krej, nuk ko ekipë. Nuk ko, atash një Rëgovë s'kish mujtë me, po e ka pas garë zmedzojmin, ti një gjeja krej që ata, se që ashtu formuhet shteti, jo me pa, me të rëthi. Fjollë të mira, punën e keqe, që është për mëtër? Ja, ja, atë. Kështë të menon që është fajtori kryesor që po ikon rinia për dalë? Jënë që ta gjeneratat e përparshme. Sin LDK, sin PDK. Se ata e kanë përgatit, se për një ditë nuk bëhet këtu, po që i 20 vjetë. Këqyri ata që e në konë në përhut dhe hërsi. Hajtë këqyri au pasunin, ka e morën ata. E morën pish shpirtit ta me ata tije, ata tije. E zotit ditë që ma rëftë. Vëllo, jo po më vjen keq, po më vjen i noti me di, më mujtë së t'hin dhe i kur pisho kështu të i rinia. Se, që kjo rini edhe pak për atyne, kar mujtë, mos më këthyhir se i qiti janë miku jashtë. Po të e desh Kosovën, veç edhe një, Kosovën s'ka mujtë më na gërdit kërkosh. As anë miku, as kërkushit. Se në këna posë anë meqë brezë mas brezë. Po s'kanë mujtë më në gërditë Kosovën. Këta të poshtë të tënë në gërditën. Sëtë pleshtë qyrin më ikë se jetë rinia. Kush është fajtorë? Una, ja vëdhëm votën. Kur të shkua e votën, a përshet këta borë, pëllët mushët. Wow, wow, wow. Si ta merë votën? Liqë së punën mirë, por nuk do në më një më për ty. Bat, a e gjëdhon jetën komplet për Ibrahim Rëgovën me gjithë shoqënia? Me gjithë shoqënia, me gjithë qef. Me gjithë qef. Unë tri ditë ku mojtë ponë për Rëgovën. E dita si e më murë vola këtë pupëll. Edhe që ashtu dulë, së kumë posë qef më më dolë, po dulë. E tash, se që shvun njerëzit. Qure, a i rrë, që sajte? A i ke po 10 vetë 15, ma shumë s'ke po. E so i knoshën me rinin e sudit, bërë? Po, lojën, për dë gjona, po jem i knoshën, për dë gjona, jo, s'po mësh me vërtetu asë rinin. Se ja kanë pru punën, se s'munësh me dhonë vlerësim e rinis tone. Se këtë jenë të ngarku, si që i kështë jenë të ngarku. Puna fizike kur nuk të mytë.
a psihike ajo është shumë rrezikshme. Stres, në moment vjen ti ja peshe, o e vrojtë, o e myti veten, o anej, o knej, o e myti grun, e myti djali babën, baba djalin, këtu krejt pi stresit mu e tre. Se nga rkes e modhe, që pa tëmë, psikikisht kur nuk pushon, më konë fizikisht pushon, se ki gojle. E që ajo, jenë të gjona si shumë keqë për popull. E deri sa po fleste për të kaluaren, shefseti nuk la pa përmendur edhe çështjen e martesave, ku përmend edhe ndikimin e teknologjisë në raportet mes çifteve tani. Po, këtë njëherë, për para, në përmes miqasive, ka pas ndërmjetësus, kryesore, jenë marrë vendimet për prindve. Jo pi qiftit, po pi prindve. Dhe orë dhe të martesa. Me ndërmjetësus. Qa po më ndërën, ma mirë që këtë një herë që martu me ndërmjetësus, apo si tash, që po martuhën ratë? Edhe kjo është pytje ko gjeron. Se për më shënë si trup të anë e sërgojle, e ko të miren e vetë kjo, si po shihen, po duken. Po e ko të keqen mropa, që s'mun është me morë me men. Sot njëftu është me një djollë, ose me një vojzë, një estra prishësh. Kjo është merë i botës. Apo të shtin boba e nona, ju. Po e 50 vetë fotin, po. E që shu prishë mas një mujë dita, dy mujë. E, këtu jënë poshtërsi, të ne po jesin shumë thmi pa prind. Mirë i madhë është si po jesin shumë në për spitale. Vëllojnë, si mas mendimit, tema është problemi të pasonia. Se njëherë penzu të rajë, këm qëto, kur po vjen të martesa, atër po dihet qa ki e qa s'ki, edhe po ndryshojnë shumë gjona të tana. Po ma mërmenje të asha, ashtë e vërtet që ashtu, asë është së divec, mu po ma mërmenje që ashtu. Qa po mëndon ma shumë po kanë fajtjen të qikat? Ja, ato dytë, si femna, si moshli, jenë fajturë. Se nuk duhet njeri për pasuni. Unë më duket edhe ma heret që atjenë si në fillim. Pasunia është me vogla, është dashnia. Aj si din më dashuru, aj është njeri. Aj që s'din më dashuru, aj s'është njeri. Në ka folë Zoti veç për dashni më knoqë këtë jetë. E na për këthejmë bëth prapë, ta na ku më na deshë Zoti. Po shumë. Respekt mos ko kërkon. Ja, pjo, bërë. Respekt mos ko. Po, qëta telefona edhe këta kanë ndiku shumë të njerës. Pse po menon kështo? Pse tash himni në aj, asë një nuk flasin me telefona, nuk flasin me një krejt, që po bërë një brej, hajde bisedim, jo na po bisedim, qysh, me telefona, po e, hajde grani me telefon. Edhe jenë ftuf, qyru, veç një, edhe telefoni së është i mirë 24 orë me mojtë ti në vesh, ta prishtrunin. Unë qyru, ku e ka molin, qyru na me nxez, eci, fjellna, për gjumë shumë në dalë, thunë, konë së pëmojnë. Shkoj 5-6 km këthena, shë në Shemirë. Që nga ka pasivizu, dhe me thonë? Jo, shumë. Për, unë e qëtu në qëtë rethën që apo shë, në është i tjetër ka është ma mirë, i shola është ma mirë, veç shqitë së pëma mërmenja. Se tepër, telefona, fort mirë jënë, për informata për dë gjona. A ju më najtë 24 orë. Një orë i bëndë dë lojnë edhe
me pas distancë dhe ato. A lexon në një irisat? 9%, 10% s'ma mërë menja si lexonësat.